Dy kamerat me mërtimet e Entrons 55 dhe Entrons 552 të instaluara në ambjentet e jashme të hotel Sheraton në Tiran janë sekuestruar nga policia me shpresën se do të mund të identifikonin personat që kanë kërcenuar dy profesorët, Mënyr Koni dhe ishë rektorin në Universitetit të Tiranës dhe Ori Kula. Kamerat janë instaluar në zonën e post bloku të hotelit të njohur, ku disa metra më larkë me ndohet se disa persona kanë daluar Koni dhe Kulen, duke i kërkuar të të rishëshin nga gara për rektoratin e Universitetit të Tiranës. Mirë po nga dokumentet që zotëron në report të rezulton se pamjet filmike nuk kanë arritur të identifikojnë as një person. Kjo pasja të ndodhe në brënda dy atomjetëve dhe këtët pa identifikuar nga targat. Në pamjet filmike nuk dalohet as një nga të arrestuarit si Emiliano Shulazi, Blerim Shulazi apo Gilmando Dani për të cilat prokuroria kanë gritur dyshimet të forta se kanë kërcenuar dy profesorët. Nisur nga kjo situat, prokuroria ka marrë në pyetje dy profesorët, Koni dhe Kule, me qëllim për të pyetur rreth karakteristikave të personave që ata pretendojnë se janë kërcenuar. Por pavarësish kësaj, dy profesorët nuk ka që në gjëndje të kujtojni margjët e personave që ndodheshin në makinë, ndërko që s'kanë të nas një emër. Sekuestrimi i kamerave është bërë nga dy oficerë të policisë gjyqësore në prezencë të menagerit sigurisë në Sheraton Hotel.